ku jemi gati për të folur për bukurinë, sepse bukuria është diçka që njerëzit e kanë shumë të rëndësishme, një pjesë të paktën, se disa të tjerë ndoshta edhe nuk e vënë atë parsore, por për një pjesë të dukurit bukur, të qenit mirë para pasqyrës, i bën ata edhe të ndihen më mirë mbi të gjitha. Ermelinda ka përgatitur një insert, ka qënë tek Olti Shulla dhe kemi bërë një transformim të zonjës Kristina, kështu që do donim që si fillim të shikonim këtë transformim nga para pas, se si është bërë, sa e bukur është bërë zonja Kristina dhe më pas rikthehemi sërish në studio për ta diskutuar dhe për ta komentuar. Për mua është kënaqësi zonja Kristina që do të merrem me juve dhe do të ju shndërrojmë juve në një pamje shumë më rinore. Do t'i japim pamjes tënde një ndryshim më të bukur akoma. Kemi menduar sot miq që zonja Kristina t'i bëjmë një ndryshim, besoj që do jetë rrënjësor dhe i dukshëm. Flokët i ka me thinja, do fillim të hapim pak flokët e zonjës Kristina, ashtu si që zonjat e dinë sot që janë me thinja. Gjyra e mbyllur e flokëve ka një problem që mbasi kalon një javë ose 10 ditë, 20 ditë fillon dhe del rënja direkt dhe kuptohet thinja më shumë akoma. Do shohim hapas hapi gjithë punët tona dhe në fund do t'i bëjmë dhe një make-up zonjës Kristina që ta shohim dhe ta nxjerrim për juve të të ndryshuar totalisht. Për zonjën Kristina menduam që përveç hapjes së flokëve, duhet ja mbajmë flokun t'ia trajtojmë mirë sepse floku nga hapja fillon dhe zhbëhet edhe dëmtohet, edhe prishet. Po ja lyem me vaj paraprakisht flokët, që flokut të na mbetet i fortë dhe i shëndetshëm ndërkohë. Sapo e shohim procesin e zonjës Kristina dhe shohim që floku është bërë për t'u larë. Ja kemi hapur, ka pasur disa probleme në flok, përveç se thinjën që juve e ndoqët dhe e patë, kishte një flok deri këtu kafë dhe këtu poshtë, pasaj kishte dhe kafe dhe më të erë këta akoma. Kemi mbaruar procesin e lyerjes, kuptohet lyerjes me vetëm për hapjen e flokëve. Tani do t'i bëjmë procesin e larjes dhe më pas do t'a shohim përsëri dhe do t'i bëjmë edhe prerjen e flokëve. Funduam me zonjën Kristina pjesën e hapjeve të flokëve, procesin e parë. Tani mendojmë që t'i bëjmë një prerje të bukur. Këtu i kam më të gjata. Tash i përfundoi mirë zonja Kristina, se sa po më parë më thatë që ishe shumë e rinuar sa. Nga 78 nuk e di se duken. Dëgjo, zonja Kristina, kur më thotë për moshën ishte 78 vjeçë, dhe ndërkohë ne jemi befasuar. Por besoj që të kemi arritur 58-60 me imazhin e zonjës Kristina. Faleminderit. Si ju duket? Ju pëlqen zonja Kristina sot? Shumë, nuk e besoj se dhe. Që jam unë apo jam? Unë e kështë dëgjuar për juve, që është një përgjërë shumë, shumë e mirë që të transformon, po tani që e erdha, e besoj. Jemi munduar t'ja hapim flokët, më pas i kemi bërë procesin e prerjes e flokëve, kemi bërë bojën tonalitetin e mbyllur komplet në ngjyrën bjonde, kuptohet. I kemi reguluar gjithë efektet që mund të ketë pasur nga prerjet e kaluara, i kemi nxjerrë një formë koke, një prerje në mënyrë më perfekte, që zonja është mahnitur. Shpresoj që të ndodhë edhe ke juve e njëjta gjë dhe e njëjta pamje me zonjën, të merrni atë satisfaksionin që zonja Kristina mori ndaj nesh. Kemi bërë dhe një truk shumë të vogël, një make-up shumë të vogël, e kemi bërë shumë të thjesht. Vetëm i kemi dhënë këndin e vetullës, sepse vetëla e zonjës Kristina nga të hequrit ndër vite ka qenë pak me probleme. I kemi sjellë një formë, jemi munduar të sjellim një formë të rregullt. Dhe mendoj që juve t'ju ketë pëlqyer, shpresoj që dhe të këshiesh të pije, të ketë lënë gjurëm të mira zonja Kristina me pamje me imazhin e vetë. Olti, sa bukur, sa bukur. Unë isha aty në fakt, isha prezente dhe vetë zonja Kristina u surprizua shumë, po duan vërtet zonjën të lojë ndryshime, shle temi ndryshime rëndësor, sa ashtu ishte edhe për zonjën Kristina. E kuptoj,
Kjo varet nga tipologjia e çdo kujt nga nga zonja që vjen në salon. Ka nga ato që duan të ndryshojnë shumë, ka dhe nga ato që duan të mbesin mesatarisht dhe mos të bëjnë ai shumë figurë ose të bien ai shumë në sy. Zonja Kristina na e lejonte këtë gjë sepse na tregoi që kishte qenë ndër vite, kishte qenë dhe jashtë, kishte marrë pjesë në një misë dhe ne ndërkohë jemi befasuar kur e dëgjuam, sepse kishte qenë më duket në Argjentinë, sigurisht në Argjentinë ka thënë. Dhe ishte një zonjë që i kishte pëlqyer jeta gjithkohës, që të mbahej, të ishte e veçantë, ishte e pashme, po ndërkohë ndër vitet e saj që ajo kishte, mendoj që një ri imazh i ri nga ne, besoj që transformojmë dhe e sollim më në pa bukurinë e saj që mund të ketë pasur ndër vite. Pra mund themi sa mirë që gratë guxojnë për të bërë ndryshime edhe një. Po, nga ato që guxojnë, ka dhe nga ato që nuk duan të guxojnë. Po guximi më i madh mendoj ndër vite sot te zonjat, kur janë mbas të 60-tave, mendoj që është i kërkuar te pjesa e biondeve, sepse duan që të gjejnë një zgjidhje thinjave. Thinjat janë ato më problematike që nëse ti i lyen kafe ose të erta, ato mbulojnë mirë, por kanë një problem tjetër që fillojnë dhe shkarkojnë shumë shpejt. Që do thotë kush ka thinja, e dita kuptoj shumë mirë dhe dita lexoj shumë mirë dhe zonjën më përpara që ne e kishim në plan, duhet të jenë bionde, duhet të jenë ngjyrat e hapura mjalt në lajthi, në bionde, ose mund të kenë fije për t'i dhënë një lloj forme iluzioni tjetër optik që mos kuptohet shumë thinja, të ngatrohet me fijet aty mrena. Dhe mendoj që flokët e zonjave na i duan më shumë akoma kur kalojnë mbi të 60-tat që ti kanë të hapura, sepse japin një zgjidhje shumë të madhe pjesës së thinjave, mendoj unë. Ne po shikojmë dhe në ekran, po duket vërtet një ndryshim rrënjësor, ja. Po zonja Kristina. Edhe siç po thua Olti, kur është brune, pra një zonjë me flokët brune i duket më shumë thinjat, është e vërtet. Ndërkohë biondja e ka këtë ta lejon për ta mbuluar. Po bëhet një lloj kamuflimi, një iluzion optik, mendoj unë, që është i këndshëm dhe ty të krijon një ide sikur ti nuk e thinja, por është biondja, sikur ka dalë në një formë të tillë që duket sikur i kamuflon dhe i mbulon ato. Po edhe i shkon zonjën apo jo, Pamela? Po, sepse kur vjen në një moshë të caktuar, mendoj unë, ti fillon dhe i jep vetes tënde më dritë, sepse kafja ose ngjyrat e mbyllura mund të jenë për disa mosha që janë më të reja, më të freskëta në fytyrë, në lëkurë. Më pas me kalimin e viteve ti pastaj fillon dhe do të krijosh një pamje më të qeshur, më rinore, e kupton, dhe duhet jesh mos jesh e zymt edhe e egër, mendoj unë. Kështu që te zonja në fjalë aty që ne po e shohim, i ka dhënë një lloj totalisht një pamje tjetër. Çfarë ndjesie të japim, Pamela, kur shikon zonjat të cilat guxojnë, se ndonjëherë jemi mësuar me vajzat e reja, po kur shikon edhe ndonjëherë të tjera në Instagram që janë kështu të lezetshme, edhe që vishin ndonjëherë ekstravagante, mua nuk di, më pëlqejnë shumë. Në fakt një nga gjërat që unë admiroj më shumë në përditshmërinë time kur shikoj, janë zonjat e mbajtur, ai them unë, ose zonjat pikërisht të cilat kujdesen për veten e tyre. Domethënë, nëse një vajzë të re ndoshta nuk do më bëntaj shumë përshtypje sepse okay, vetë rinia nuk është ti ke nevojë të bësh shumë kurime ose është e bukur. Në momentin që unë shoh një zonjë e cila kujdeset për veten, nuk e ka harruar veten e saj, ndryshimi i zonjës në fjalë është fantastik, domethënë duket komplet njëri tjetër, duket dhe më e lumtur, domethënë me ndryshimin e vet. Mendoj që diçka shumë e bukur dhe duhet që të gjitha zonjat të mundohen, me aq sa kanë mundësi, ti bën këto ndryshime të vogla her pas here, sepse do i ndryshojë edhe gjendjen e tyre, besoj kam. E lumtur, po tritë vetbesimin, mendoj, apo jo, Ledja? Do të kështu edhe me ty, se të kemi parë që mbahesh kurohë gjithmonë një zonjë, një vajzë, më themi, e kuruar deri në detaj në fundit. Po tani, si që tha dhe Pamela, vajzat e reja kanë vetë freskinë e moshës, bukurinë, dhe për të qenë e sinqertë, nuk dua të shikoj kur ngarkohen, ose sigurisht që duhet të kujdesen dhe të kurohen për veten e tyre, por kur mbi ngarkohen me make-upe, me grim të shumë, mua personalisht nuk më pëlqen shumë. Pastaj, kur kalon një farë moshe që e ver re që ajo freskia dhe naturaliteti kanë filluar edhe po zbehen, dëshira për të kujdesur dhe për të mbajtur veten pak më shumë se sa kur je më e re, më pëlqen shumë kur ndodh te mbi një farë moshe, sepse ajo t'jep një lumturi shumë të veçantë. Për më tepër, kur ke qenë më e re, e ke mbajtur veten shumë, je kujdesur për veten, dhe sigurisht që të bën të ndihesh më e lumtur. Më pëlqen shumë zonja Kristina, duket që ka qenë në rininë e saj një zonjë shumë simpatike, dhe kështu që edhe makeoveri që i ka bërë Olti ishte fantastik, sidomos prerja Olti më ka pëlqyer shumë. Pjesë të ditës të kohës zë tek ti, Ledja, pjesa e të marrit me veten, me lëkurën, skincare-i, me grimin, flokët,
Varet në... Këpërshirë ndo njëherë që pjesë të ditë dhe njëherë dhe që pjesë të muaj, duke qënë edhe se flokët bëhen pak më rallë ose trajtimet që për gjithashtu mund të bëhen një çdo ditë. Tani, varet nga nëse flasim për përditshmërinë apo flasim për evente të ndryshme apo edhe takime apo nuk e di, vetë puna ime është një punë që ma lejon edhe më dikton që unë të kujdesem shumë për veten time. Zyra që unë kam, takimi me njerëz të ndryshme, takimet e ndryshme, më lejojnë që ta bëj këtë gjë. Sigurisht që nëse flasim për pjesën e lyres të zemë të flokëve, si që tha Olti, unë kam një problem me thinjat, kështu që jam ndër ato vajza dhe zonja që e kuptojnë shumë mirë pjesën e thinjave që duhet të më lësh pak e vështirë kjo pjesë dhe e bëhet shumë shpesh, me thënë të drejtën. Edhe na ka munduar pak si shumë. Po, çdo muaj kam përshtypjen e te parukjeri. Çdo 3 javë jam te parukjeria për thinjat. Pastaj për gjëra të tjera, në fakt shpenzoj shumë kohë. Shpenzoj kohë për veten. Kujt i kushton më shumë kohë, le të themi? Produkteve kozmetike, ti the flokëve që duhet ti kurosh, ti lyesh çdo 3 javë, duke qenë se të mundojnë të pak thinjat. Unë përpiqem që fillimisht ta trajtoj, domethënë, për mua trajtimi është më i rëndësishëm se sa mbulimi. Do me thënë, nëse filloj, prap mosha është diçka që fillon edhe ta kërkon vetë natyrshëm këtë gjë. Do me thënë, nëse më përpara unë kisha shumë, i kushtoja më shumë rëndësi pamjes më jashtme ose veshjeve tjere tjere, tani më shumë rëndësi i kushtoj lëkurës, trajtimit. Në Amerikë thuhej që një rregull i përgjithshëm ishte që nuk duhet të shpenzosh më shumë se $100 për kujdesje ndaj lëkurës. Vlen kjo edhe për ty ose vlen kjo edhe për ne në Shqipëri? Për mendimin tim, jo. Më shumë apo më pak? Më shumë. Më shumë. Më shumë. Sa për shembull, le të themi se mund kemi një shifër, sa shpenzon ti në muaj, për të mbledhur të gjitha këto? Shifër konkrete nuk mund të them, por mendoj që ndonjëherë janë edhe mitë, se ka produkte shumë të lira që mund të përshtaten shumë mirë me lëkurën. Fatmirësisht ose fatkeqësisht, produktet që më janë përshtatur mua me lëkurën më së miri janë pak të shtrenjta. Po, le të themi janë të pyra vetë. Po, Gida. Nëse u mendoj që mund të majme, do thosha. Mund të vijë edhe psikologjika, sepse njeriu fillon dhe ndihet psikologjikisht mirë sepse ka shpenzuar X para. Këtë do thoja në fakt. Do shta më shumë se sa një produkt i shkuar dhe mendon që bën mrekullim, po mendoj që fytyra dhe pjesa e jashtme e fytyrës ka të bëjë shumë me gjendjen e brendshme shpirtërore që njeriu mund të ketë. Aq sa më mirë jemi, aq më mirë do të shprehim atë. Edhe sikur mos të merremi shumë me trajtimin e fytyrës. Mjafton një masazh fytyre që njerëzit, vajzat ose kushdo mund ta bëj për fytyrën, sikur ta bëj një herë në javë është gjë shumë e mirë, sepse ti fillon të vë muskujt në lëvizje, dhe fytyra jote duket edhe më e shtrirë dhe më mirë akoma, sikur edhe mos i kesh përdorur produktin më të shtrenjtë. Çështja është se ndonjëherë duhet të dim apo duhet të kem, mirë është ti kesh të dyja, por edhe po ditë është gjë e mirë shumë sepse fillon dhe ti nuk shpenzon shumë para për të qenë mirë dhe për të dukur aq më mirë. Por diem si qëndron rregulli i $100-shit? Nuk di, ka filluar sot që meshkujt merren, bëjnë shumë trajtime dhe meshkujt kanë filluar që kanë ndryshuar shumë kohë. Por nuk di të them që sa para duhen tamam për të shpenzuar, sepse varet ku e kemi. Një përgjithshme, një mesatare. Po varet ku e kanë pikë synimin njerëzit. E kupton, ajo vjen me kohë, mendoj. Un vjen në një kohë ti do të shpenzosh për veshje, vjen në një kohë tjetër ti do të shpenzosh për flokun, vjen një kohë tjetër do të shpenzosh për fytyrën. Dhe varet se ku është më shumë e përqendruar ajo koha që ti do të shpenzosh më shumë. Por mendoj që njerëzit që duan të mirëmbahen, mendoj që edhe me pak aksesorë ose edhe me gjëra të vogla fare, ti mund ta gjesh veten dhe mund të dukesh shumë më mirë dhe shumë më ndryshe nga të tjerë. Ti e përmendë pak, po a mendon që është një trend që vajzat, gratë, zonjet kryesisht duan që të shpenzojnë shumë tek produktet e bukurisë, pra duan që të kenë brende të njohura. Kështu që kanë unë mendoj që me vetbesimin, po ka të bëjë edhe me vetbesimin, ka të bëjë me inferioritetin që mund të kenë njerëzit, mendoj. Sepse besoj që po paguan më shumë, mendojnë që do bie në sy apo do jenë dikush apo një gjë që mendoj që është një shenjë inferioriteti. Nuk mendoj që sa më shumë ti do paguash, sepse ka një disbalans këtu në Shqipëri kënde që nëse ti vishesh me marka, dhe pastaj ti ke një shtëpi me qira, nuk do të gjykoj asnjë, ose ti nuk bën atë jetën që mund të bëjnë njerëzit shumë të pasur me marka. Dhe këtu është një lloj disbalance që duhet gjejë një lloj balance të jenë mirë me veten e tyre dhe pastaj edhe nëse nuk veshin marka, nuk ka asnjë problemi sepse mjafton ti e shpreh atë që je shumë mirë. Ose ndonjëherë mundohen të rinë me çelësat në dorë të makinës, mendoj që është bërë kështu si në mod, ecin këmbë dhe duhet të kesh çelësa patjetër të makinës, po ndërkohë më duket një mit
i rrezuar, e kupton, sepse janë ca njerëz që unë mendoj që lodhen kot duke u shitur me fjalë ose me duke bërë gjeste dhe veprime që çfarë kanë veshur apo çfarë kanë nëpër duar, kur ndërkohë është pamja jashtë ajo që tregon për të gjithë njerëzit, për të gjithë ka ne, se sa mirë mund të jetosh ti i brendshëm ose se sa mirë mund të jetosh ti në gjithë privatësinë apo gjithë rehatin tënd. Është shumë e vërtet, po. Pamela ndërkaq, paktën për flokët, i ke të palyer, i ke... Të virgjër, flokët e Pamelës. Edhe nuk kam asë lojë shpenzimi, përsa i përket, asë të që kam naturalë... Po për që farë shpenzon, Pamela? Unë nuk shpenzoj shumë, tim realiste. Nuk jam nga të botë që jam shumë të fiksuara me shpenzime të erëzakonshme për produkte. Pa. Okay. Pamela, duhet të ndërpresim se ka një problem teknik. Sa të regullojmë pak mikrofonin. Me qënë se ishim, Ledja për thoshte që e ka lonë të po themi këtë $100. E ke bërë tani vitet e fundit. Sa do të thosha? Unë me mosh jam goxha më e madhe se sa Pamela dhe kur kam qenë në moshën e Pamelës dhe unë nuk shpenzoja, madje nuk shpenzoja fare. Kam pasur fatin që kam pasur një lëkurë shumë të mirë, kam pasur fatin që trajtohesha shumë pak edhe përsëri arrinja që të isha shumë mirë me veten time. Por edhe për veshje, inkohësisht unë gjithmonë, siç e tha edhe Olti, që nëse ti ndihesh mirë, nëse je mirë së brendshmi, ai personi duket si nga pamja, si nga nga pjesa e brendshme e vetë, edhe nuk është nevoja ndonjëherë që të shpenzosh shumë për të dukur mirë apo mendoj që dukja për mua është shumë sipërfaqësore. Mendoj se pëlqen të shkojmë atje tek gjëja e shtrenjtë ndonjëherë na pëlqen jo. Të jemi të sinqertë. Unë jam shumë kundër, nuk dua fare të gjykoj asnjë që merret me brenda, apo unë jam shumë kundër dhe kam thënë publikisht që për mua edhe gjërat të vogla fare apo vintage apo të përdorura të tjerë e tjerë, mua më bën shumë të lumtur. Varet se ku e gjen ti lumturinë, varet se ku e gjen njeriu lumturinë e vet. Po si shikon në raport me vajzat e tjera? Pra duan që vërtet shpenzojnë për brendet që janë të shtrejta apo kanë të shtuar, le të themi, kujdesi personal pa çka se është shtrejt apo është lirë, mjafton që ato të ndihen mirë dhe ty përshtatet lëkurës, pamjes së tyre, fytyrës, diçka tjetër. Po shikoj se ka një trend që vajzat duan që të duken, duan që të bien në sy dhe edhe pse nuk kanë marrin brende të shtrenjta, madje kanë vënë që mjafton që të ketë një logo të X brendi edhe ato ai mund të jetë dhe jo fare cilësor dhe mund të mos i përshtatet fare fytyrës apo lëkurës së vet, vetëm që ta kenë në çantën e tyre dhe voilà. Po, normal, domethënë unë mendoj që është kjo pjesa influencers. Gocat në përgjithësi kanë atë tendencën të influencohen shumë nga një produkt edhe është kjo tendenca që bëhen produktet virale. Pra në TikTok kemi produkte virale. Unë personalisht për shembull bie dakord sepse bleva një herë një fondatin Dior, vetëm sepse ishte Dior dhe mua nuk më qëndronte, nuk më rrinte fare mirë e përdora një herë dhe se përdora më. Pra është pak kjo tendenca për të marrë, po ikën lekët dëm. Gjithato, Dior është e kushtueshëm. Po, por që është pak kjo ide dhe nuk duhet në fakt të bjem prej që ti kemi. Unë jam me këtë, për shembull do të blesh një parfum të mirë, blije tek një kompani parfumesh, pra mos shko tek Diori, po themi, me që po e flasim dhe merr një parfum aty, më mirë një parfum të një kompanie në Francë, e cila është specifikuar për këtë gjë. Pra dhe te pjesa skincare-it, nëse ti do, për shembull, një nga gjërat që unë vërtet i kushtoj rëndësirë, skincare-i në dark. Në dark e marr më shumë të rezi, edhe kujdesem qoftë për këto vijat e vogla në retinol, hidratus, do më thënë, rutinën e darkës i kushtoj më shumë rëndësi nga gjithë pjesa tjetër. Ndërsa ja, gjatë ditës nuk është se preferoj të lyem 2-3 produkte të vogla, edhe nuk jam shumë e fiksuar, por nëse marr produkte, mundohem ti marr nga një firmë. Duhet të lumtuar, thua ti, po, Pamela, nga një firmë që është për atë gjë, jo marketing. Po jo, sepse ti sa po the që parfumet do t'i marrim në dyqan, okay, në dyqan e parfumesh nuk ka rëndësi çfarë nemi ka parfumi. Jo dyqan. Por problemi është që duhet thënë që leta sprucojnë dhe leta provojnë që në qoftë se shkon me to apo nuk shkon me to. E kupton sepse këtu ka një gjë. Dhe gabimi më i madh është duke ndjekur influencerët sepse influencerët edhe mashtrojnë një kohë, sepse gjitha këto produkte i kanë dhuratë, ja u japin për t'i promovuar, u japin dhe një pjesë të pagesës për t'i promovuar dhe kaq, dhe u mendoj që kjo nuk është më e vërteta, e kupton? Njerëzit le të shkojnë ta provojnë në dyqanet e tyre më të afërt që kanë dhe mund të marrin atë që u pëlqen atyre dhe që u shkon dhe që u ri më mirë si parfum. Kupton? Jo ndonjëherë sepse këto influencerat janë kanë hyrë, ndikojnë edhe për keqse. Po ta vësh re, sot në Shqipëri ne kemi dy modele të shumtuara. Shohim modelin e meshkujve që mundohen të ndjekin tipet si të fortë, gjëra të tilla dhe ja modelet më të shëmtuar për adoleshentët dhe shohim vajzat e tjera që ndjekin influencerat dhe që janë bërë të gjitha transformuar mendoj për keq dhe jo për mirë. Duke ndjekur vetëm modele të shëmtuara në për Instagram apo TikTok e të tjera.
Mendoj që çdo njeri nga ne duhet të shkojë ta provojë atë gjë dhe nuk është se duhet të influencohet nga influencer. Mirë, ka edhe modele të mira, mund të themi dhe pak a shumë mund ta gjeni edhe veten nëse testojnë. Nëse testojnë, tonë që nuk kanë modele të mira, janë modele që po na servirën të shëmtuar, e kupton, po na servirën modele fake. Pak të në Instagram, qëndron fake në qëndron. Që ne po na servirën sot që po shohim. Mendoj që nuk duhet të dalësh nga mundësitë tua, pra të kursesh me muaj për të blerë një produkt. Për mua nuk është okay, më një kurse me muaj. Për mua si Pamel, nuk është që dua të gjykoj askënd. Të bësh një udhtim, një investim, një trajnim, por të kursesh me muaj për të blerë një krem Chanel, domethënë kur ti nuk i ke mundësitë, nëse ti je në atë stad, në atë nivel ekonomik sa ti mund ta përballosh Chanelin dhe më lart se Chaneli, është okay ti mund ta blesh, por në momentin që ti punon dhe domethënë jesh i fiksuar sepse e ka blerë kjo influencer, ja e ka dhënë, do ta vë dhe unë dhe ti, domethënë fokusi jot si vajzë re, është që ti të kursesh këto lekë për të blerë këtë produktin, për mua nuk është okay. Mirë, kemi përfunduar këtu shpejt këtë pjesë të parë, na kanë ikur minutat shpejt për të ritakuar sërish së bashku me të ftuarit tan për të folur për të bukurën, publicitet.